Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka akuzuar vendet europiane që vazhdojnë të blejnë naftë ruse se fitojnë para me gjakun e Ukrainasve. Në një intervistë për BBC, Zelensky veçoi Gjermaninë dhe Hungarinë duke i akuzuar ata për bllokimin e përpjekjeve për embargo të shitjeve të energjisë, nga të cilat Rusia do të arrijë në 250 miliard pound, 326 miliard dollar këtë vit. Kohët e fundit ka pasur një zhgënjim në rritje të udhëheqësve Ukrainas ndaj Berlinit, i cili ka mbështetur disa sanksione kundër Rusisë, por deri më tani ka rezistuar thirrjeve për të mbështetur veprime më të ashpra për shitjet e naftës. Disa nga miqtë dhe partnerët tanë kuptojnë se tani është një kohë tjetër, se nuk është më një çështje biznesi dhe parash, është çështje mbijetese, tha Zelensky për BBC nga dhoma e tij në Kiev. Ai përsëriti thirrjet për furnizimin me më shumë armë në Ukrainë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mbretëria e Bashkuar, disa vende europiane po përpiqen të ndihmojnë dhe po na ndihmojnë, por ende ne kemi nevojë për më shpejt, kjo është fjala kyçe tani, tha ai. Trupat ruse në javët e fundit janë tërhequr nga kryeqyteti i Ukrainës Kievi dhe pjesë të tjera qendrore dhe veriore të vendit, mesa duket duke braktisur një përpjekje për të pushtuar të gjithë Ukrainën, por tani ekziston frika e një konflikti të përgjakshëm dhe të zgjatur në lindje dhe jug të vendit, pasi presidenti rus Vladimir Putin e ripërqendron fushatën e tij ushtarake atje në një përpjekje për të pushtuar më shumë territor. Qyteti Port Jugor i Mariupolit, një objektiv strategjik për presidentin Putin, tashmë është shkatruar nga bombardimet e artilerisë ruse me javë të tëra. Presidenti Zelensky tha BBC se mendonte se 10 mijëra persona mund të ishin vrarë. Ne kemi gjithashtu informacione se përveç atyre 10 mijëra të vdekurve, shumë janë zhdukur, tha ai, marrë nga BBC. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.